The greatest radio personalities. The best music. The funniest shows. This is Club FM. Mirë mëgjesi që të gjithë e mirë se vini në klubin e mëgjesit në valët e Club FM në 100.4, gjithashtu edhe në ekranin e Klan Plus. Mirë mëgjesi, Eltin. Good morning. Qa bëhet, mire? Shumë mirë. Super. In Love është titulli një libri nga Preç Zoga i miqdashur, për cilin do të flasim sot. Kemi këtu në studio mikun ton, çdo javë është me ne kritiku letrar, zoti Agim Baçi. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Si dukesh? Mirë. Është një fundjavë tjetër tek Pragu dhe po afrohet edhe panairi i librave. Po. Këtu në kryeqytet. Lajmi i mirë është që ka disa ditë që duket sikur ka ardhur një re librash, më thënë, një re librash. Një re librash që tentoj të vi një shi i bukur estetik, domethënë, pak nga kjo re. Por është lajmi i mirë që të paktën mediat po e fokusojnë këtë që këto lloj botimesh edhe të paktën shkojmë drejt panajirit që njerëzit ata vizitojnë, ta shikojnë, ta të bisedojnë. Shpresoj që të shkojmë drejt asaj pike që të jetë një festë, domethënë, jo thjesht një trek ku blihen thjesht disa libra, por të jetë një. Po kjo është ideja, pra. Kjo është dashur dhe është uruar gjithmonë për panajirin që të marrë këtë formë. Po, domethënë fillimisht ka qenë ngjante si një librari e madhe ku njerëzit kishin mundësi me bler pak më lirë libra, por ajo që po bëhet nga vitin vit është se po kthehet në një lloj feste, domethënë, një lloj ku njerëzit takohen dhe flasin për libra dhe. Është vërtet. Sot më ish dashur flasim për këtë libër këtu, quhet In Love, 101 poezi dashurie. Është një përmbledhje e poezive nga Preç Zogaj, për cilat Gimi do të na flisë pak sot. Në fakt është kriptokomuniste. Një shishe e vjetër në dritaren e prillit, qelqet e diellit breshër në dhomë, larg po klithen pemët për zogj. Në shpirtin tim thyet një kujtim. Verbohet shikimi nga një kurm i bardh. Ma plagos zemrën një zë gjakatar. Si të shoh, o i dashuri im. Kriptokomuniste quhet kjo poezi. Në fakt nuk është poezia kur thuj, domethënë 101 poezi dashurie dhe tush kriptokomuniste, nuk është titulli më i goditur. Ka ashtu domethënë aty, ajo që është më e rëndësishme te ky libër, te kjo përmbledhje me 101 poezi dashurie, është se kanë atë intimitetin, domethënë ajo që ndjen poezia kur të fton që ti mësosh përmendesh, duket sikur autori kërkon një lloj intimiteti, domethënë pra janë të tuat. Kërkon ti, domethënë sugjeron të bësh tuat dhe në fakt i ndjen të tuat. Jan vargje që ke qefti ti mbashpërmendesh, janë vargje që ke qefti mësosh, janë vargje që nuk do ti harrosh kur ke mbyllur kopertinën e librit, domethënë dhe e di pse se duket sikur e zhbën atë të rëndomtën në rreth rrotullnesh, e largon, ëh. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse kur krijon ato figurat, kur është një polifoni zërash, jo zëra që ne duam t'i dallojmë, po thjesht i bashkojmë këto, ëh, dhe të bëjmë të krijojmë atë të bukur brenda nesh. Edhe kjo është e veçantë këtij libri. Kjo është e veçantë këtij libri sepse të fton në një lloj intimiteti, sikur ti dhe vargjet, jo ti dhe autori, nuk ekziston asgjë tjetër, dhe një libër dashurie në fakt këtë ka. Unë pavarësisht se i pëlqej librin parares Preçit që ne kemi folur këtu vjet, domethënë, por këto janë poezi dashurie që mendoj se nuk është se kanë mosh. Të ftojnë, kjo është e veçanta, nuk ka, aty nuk flitet për një lloj dashurie që duhet të jesh i ri që ta kesh atë lloj ndjesie. Ai të fton këtë ajo laboratori vetë kujtimeve, po për të ta jetuar. Ka një gjë që nuk e di, nëse më fal se të ndërpres, po kishim para ca ditësh këtu në studio edhe poetin shkrimtarin Demir Gjergji, që gjithashtu ka një botim të ri, po. Dashurie edhe. Po më fliste se si tema e dashurisë është shumë e rëndësishme për të, edhe sikur më e rëndësishme, edhe asgjë nuk krahasohet me të, më thoshte. Edhe Preçi gjithashtu, domethënë janë në një moshë të ngjashme me njëri tjetrin. Ka diçka që ndodh, është ndoshta një gjë që vjen me moshë ku njeriu fillon të vlerësoj çuditërisht një gjë që në moshë më tre mund të duket pak. Ka një varg aty Preçi që thotë që se pas asaj s'ka asgjë tjetër. Domethënë ky kuptim vjen në atë moshë që pas dashurisë dhe dashuria është gjithçka dhe s'ka asgjë tjetër. Se djem më të rinj nuk është se e kanë këtë si për kufizimin. Kupton që ke bërë shumë gjëra, por ajo që të mban, ajo që ja vlen të kthesh syt, është dashuria.
Se si ke dashur, se si e ke ruajtur brenda vetes dashurinë. A ke mundur ta ruash ta? Domethënë, si thotë, ka dy vargje aty, nuk të shërohet dashuria me dashuri. Pra nuk do të thotë që rën dashuri me dikë tjetër dhe atë e shërove dashurinë më parshme. Dashuria është e tillë e vetme dhe mbetet, domethënë, si do e ruash? A ka, domethënë, në këtë lloj pike, pas kësaj thotë s'ka asgjë, si për të dhënë kuptim që njeriu mund t'i numëroj hapat e vetme, domethënë vetëm kur ka ditur të doj. Jo thjesht një rënje në dashuri. Kur di të doj, kur e kupton që dashuria është fuqi e jashtëzakonshme për të kuptuar tjetrin, për të parë botën me sa ngjyra të tjera, domethënë, dhe realisht këto janë, ja, më lejo ti të gjej një poezi. Po, mund ta gjesh një poezi për Jerin, po. Po. Patjetër, se Jeri na i lexon këtu në klubin e mëqyesit me dashur. Jerin kemi për poezitë, edhe unë që. Ja ku e ke Jerin? Për ta ilustruar atë që Gimi po thotë, si titullohet kjo? Balad. Okej, okay, dëgjojmë. Kjo miqdashur është nga përmbledhja me poezi e Preç Zoga që quhet In Love 101, poezi dashurie. E dëgjojmë. Po flija po shlisit hierënt, kur erdhën e më zgjuan. Greu, të doana. Muzik më të bukur s'më kishin djer veshët. Atë që solli lajmin nuk e pash. U gjejsh me jehon shpirti, të doana. Një fill drite përshkoj kujtesën, ëndrat. Dhe malli shpejt u gdhën si fytyr vajza. Mendja mu qelë si dita, të doana. Qiri një korba u fikën, të doana. Viset e shpresës u mbushën plot me rrugë. Gjaku sëri shkëndoj, të doana. Në fill të zërit shkoja dhe mendoja, e di pse jam si firifiu, kako. Një fytyr perëndeshe në udhë humba. Andi këndej u enda duke qarë. Nga turpi që s'më donin rashe fjeta. Nën hijen e lisit degërënd. O ti që flet, e zdukesh. A vërtet më dua ju tani, apo jam në ndër? Përse më fshiesh, o zëkaj që i sinqert? U hap mbi kodrat e verda një deriçk. Krahërori im kërciti si dërras. Mes lulesh e gajtanësh ngriti syt. Ajo që nuk u bë më shumë se vajz. Qeshit e folje. Pse më përure këtu? Ende pa të dashur shumë mirë? Pse mi hodhe gjithë këta xhevahir? Shumë e bukur. Shikoj. No. Vesh më, do të thënë melodi më të mirë se më kanë dhënë vesh thotë ngriu se të do Ana. Mhm. Kur njeriu i përputhet ai zëri i brendshëm me ato që ka imagjinuar. Dhe poezitë e Preçit fakt të ftojnë ti shikosh edhe një herë. Të kuptosh që kanë qenë të bukura. Mos djesh ato që nuk shkon. Gjesh ato që të bën ty të rigëti zemra. Kjo polifoni zera është interesant. Është interesant sepse 101 poezit duket si një buqet, ku të gjitha lulet kanë rëndësinë vetë. Ku nuk funksionon dhe nuk ka rëndësi, sepse duket si kur vjen një moment dhe kërkon të divërcoj ajo që quhet ndarje. Për në fakt me dashurin nuk ka ndarje nëse ke dashur. Që të thot që e ndarë? A ke dashur? Si mund ta mbyllësh nëse ke mundur, domethënë ke qenë pjesë e këtij rrugtimi kaq simpatik. Pra, të fton të harrosh ose të mos mendosh kurrë që gabim se dashuria u mbyll. Mbaroi. Është aty, ka qenë me ty. Dhe siç duket, çfarë do të thotë që dashuria që kanë ndodhur janë? Janë brenda nesh në një mënyrë apo në një mënyrë tjetër. Varet se si ne i hapim derën e kujtimeve, se si kërkojmë të shikojmë ata. I shikojmë si pasuri, i shikojmë si breng, i shikojmë si diçka që do të na mbajë gjatë. Kur vjen një moshë vjetër, janë lëpirë kaq shumë ato plagë sa që si kujtime të mira do kujtosh. Absolutisht jo. Po do t'i mbash mend pra. Duhet t'i dish ti vetë brenda vetes tënde. Nëse nëse nuk e dashur në atë kohë, nuk mund t'i bësh të bukura më vonë. Sigurisht. Mund t'i mbash mend si të bukura. Këtë të fton prej. Po këta poetët gjithmonë kanë dashur në atë kohë, kështu që kanë se ku të shkojnë. E ke parasysh? Po kanë përshtypjen edhe njerëzit e tjerë, kanë se ku të shkojnë. Gjithë kanë dashur. Gjithë kanë dashur, po poetët kanë shansin që të thonë që ta bëjnë botërisht, të ta bëjnë ditur botërisht që kanë dashur. Po. Edhe duke sikur kanë dashur më shumë se të tjerët. Është vërtet. Nuk është vërtet. Po dalësh nga liçeni shikon akoma çifte që vijnë dorë për dorë, domethënë që ulen diku bashkë. Gjithë është. Edhe vetëm se nuk e shkruajnë. Jo, nuk shkruajnë. Po që janë poezitë ato. Për para se të ndodhë diçka e keqe, quhet kjo. Është, shumë interesant. Kam dashuruar dhe më duhet të ikë, për para se të ndodhë diçka e keqe. Nuk janë të mijat mendimet që vinë, për të më hequr lëmshin nga kryka.
Nuk janë të mia këto duar, këto gishta. Nuk është i imi Jermi, s'është imja, fantazma. Se nuk kam vdekur. Kam dashuruar dhe më duhet të iki në vende të tjera, në toka të tjera, në gjuhë të tjera, në mendime të tjera, përpara se të ndodh diçka e keqe. Përpara se të bjerë në gjunj nëna, të lutem, pa shpresë. Për fajin tim, për hallin tim, për mallin tim, për të fajshmin mallin tim. Sa e rëndë, sa e padurueshme. Të ecë sërish në këmbë. Të kaloj sërish para kafe florë. Ti aple mosh të njëtit lypës, të hyjë në të njëta dyqane, të blej të njëtat lule, të ha, të pi, të paguaj, ose e pasjellshme, sa vulgare, sa poshtruese, të shoh të njëtin diell që skuqet dhe zbret kodrave, të dëgjoj zemrën time që rreh dhe ta di se kam qenë po unë, se ke qenë po ti. Kam dashuruar dhe më duhet të iki përpara se të ndodh diçka e keqe. Dashuria s'mund t'ja filloj nga fillimi. Dashuria shërohet me dashuri. Dashuria është fundi dhe s'ka gjë pas asaj. Unë jam fundi, s'ka gjë pas meje. Qytetet më kanë dhënë afat. Dit pas dite, qyteti mbyllet. Si një kopësh trëndafilash të zi. Shumë shpejt s'do ta shohim me njëri tjetrin. Shumë shpejt më duhet të iki. Para se të ndodhë diçka e keqe. Pra, e vetë një kohë, të gjithë poezitë e Precit në këtë libër, janë dashuri. Ose është dashuria, ose është koha e dashurisë. Ne folëm këtu edhe si për keqe, mendoj. Ne folëm këtu për me gjithë recitimin tim skandaloz, po gjithë. jo, zëri yt e bën. Jo, ishte okay. Po, shikoj, po ta recitoj unë janë shumë keq, domethënë se nuk ja them për recitim, por ishte e bukur. Janë kështu, janë poezi që zakonisht janë lëvuruar për shembull, janë lloj i Pazit dhe Nerudës, domethënë Octavio Pazit dhe Nerudës, edhe janë poezi të cilët të ftojnë të shikosh sa gjëra që varen nga ty. Po. Varen çat dera do t'i hapësh ti kujtimeve tua. Nëse një ditë vjesh te. Nëse duhet, shikoj, jetojnë me ty. Si, ne folëm këtu për Ishigurën, fitusin në fundit të Nobelit. Dhe çfarë metaforë kishte ai që vetëm që kishin drejt me jetuaj çik më shumë ishin ato që vërtetojnë që kishin rënë dashuri. Ato merrin leje për të jetuar më shumë. Pra është e përbotshme, domethënë, ti hapësh të hapësh të dy dere për njeriu, për t'i thënë që për ka vlerë me gjitha ato tjera, me gjitha ato gjëra që bën. Është diç duash. Është art më vete, domethënë, dhe jo se Preçi mendon se është vetëm ai ka dashuruar në qytet. Ai ka tentuar ta thotë që dashurinë, domethënë, në raportin e jo thjesht si Preç, ka dashur ta recitojë sepse ne nuk jetojmë vetëm. Ne duhet të shikojmë edhe ke sytë të tjerëve rreth rrotull, domethënë që ato e duan këtë gjë. Po. Edhe kjo është shumë e rëndësishme, dhe 101 poezi dashurie. Jan fakt 101 trëndafila. Ka dhe zinj. Po. Ka dhe zinj, siç e thotë vetë. Ka dhe ngjyrë të verdhë, ka dhe kështu domun, por ama janë të gjitha ngjyrat. Janë të gjitha kolore, domun, sepse siç ka dhe dashuria ato ditët e herë me sy mbyllur, herë me sy hapur, herë duke parë larg, herë duke parë afër, herë domun me atë zemrën e butë dhe herë me fërfërim. Po prap janë pjesë e kësaj, domun, nuk dhe kjo është polifonia e mirë që i mbërthen këto poezi të këtij libri dhe që e bën të lexueshëm pa kufi moshe. Sepse dashuria vetë është e tillë. Është In Love 101 poezi dashurie nga Preç Zoga, miqdashur, për mbledhja, për cilin folëm sot këtu me Zotin Agim Banshi, kritikun letrar, mikun e programit ton. Gimi, shumë faleminderit. Do të takojmë si të premten tjetër, do jetë në kopa në iri. Besoj se do flasim për një gjë të panajirit, por ky është një libër shumë i mirë. E gjeni në çdo librari nga Preç Zoga, sidomos nëse jeni të dashuruar, e bën edhe dhurat. Jo të keqe për festat e nëntorit. Kthehemi mbas pak në klubin e mëngjesit, gjithashtu. Fundjavë të mbar. Faleminderit. Ne do të ndërpresim këtu miqdashur vetëm për pak minuta publicitet, do të kthehemi me muzikë dhe shumë gjëra tjera këtu në klubin e mëngjesit. Mos harroni, loja s'ka mbaruar midis vajzave të tjera.